Ceremoni i varrimi pati sot edhe në fshatin Rastavic të Deçanit, ku ju dha lamtumira e fundit Blerand Kadriajt, ish kandidati PDK-s për kryetar të kësaj komune në zgjedhjet e kaluara. Në orët e pasdites të së premtes në Rastavic të Deçanit, ju dha lamtumira e fundit Blerand Kadriajt, ish kandidat për kryetar të kësaj komune nga PDK-ja në zgjedhjet e kaluara lokale. Ky popull ka mbjetuar në për këto fatkesi, edhe ne kemi me jetu e kemi esë për para pavërsisht se emi më shpirë të thyrë. Do i flas e po i flas si kështë pas shef më ndëgju Blerand dhe si a kam bërgjë. Për asë me thonë Lamtomir Blerand Kadriaj, lejo me thonë falimderit për ato që ishe. Pa të mbërë një pakt para 4 vitesh, kur jemi përballur në debate, e pakti ka qenë me tregu kulturë të lartë e për këto të falimderoj shumë. Të falimderoj për përkushtimin tënë dhe ndimin që më ke ofruar për të realizuar rëndën tonë për një shtet si kohije si të konë të sonit. Kemi diskutuar shpesh herë kohëve të funit me pasion për të ardhmen e këtij shteti, të mbaj mend emocionet kur kemi diskutuar për perspektivën që pret këtë vend. Përshëndes të gjithë ka pjesëmarrës edhe vlerat e vladit tonë në i tregun ka pjesëmarrës miq dhe dashamirë këtu që janë. Qoftë e fundit kjo që në ndodhi Blerandit. Kjo vrasje, dhe vrasje e fundit. Indjeri Blerand Kadriaj u vra të mërkuar në mbrëmjën e pej pas një zënke të ashpërtash të pasqaruar me të ndjerin Astrid Ademaj. Hetimet për këtë rast e ndë po vazhdo.